Pamjet e emigrantëve të huaj në rrugë apo mjedise të tjera nuk janë të panjohura për qytetarët durrësak. Kohët e fundit, njësi i kujdesshëm ka vënë një prani të shtuar të sirianëve, të cilët kanë filluar të bëhen protagonist edhe të episodeve apo ngjarjeve kriminale të ndodhura në qytetin bregdetar. Këtë shqetësim ka përcjell nga Kuvendi i Shqipërisë ditën e sotme deputeti Halit Valteri, i cili ka kërkuar që Ministria e Brendshme të ndërhyjë për të normalizuar situatën pasi rrezikohet jeta e qytetarëve. Emigrantët sirian ose emigrantët e vendit lindjes janë bërë një problematik shumë e madhe rrugëve të qytetit tonë, ose Durrësit, ose vetë zonave për rreth, ku shpeshherë bëhen pjesë e grabitjeve, pjesë e shqetësimeve të banorëve, ku shpeshherë bëhen dhe objekt trafikimi nga grupet ndryshme, apo bëhen dhe pjesë e bandave në vendin tonë. Ky problem duhet adresuar Ministrisë Brendshme, që duhet bëjë diçka pa tjetër për këta njerëz, ose t'i mbledhin në një kamp, ose t'i mundësojnë minimalisht ushqim dhe veshmbathje, ose sepse ata vendin tonë e përdorin tranzit për të kaluar drejt Europës, por pa tjetër nuk duhet ta lëmë në heshtje, siç po rri kjo çështje, sepse realisht shtëpit tona po rrezikohen nga këto lloj grupesh dhe jetët tona nuk janë më të qeta siç ishin para se të vinin në vendin tonë. Edhe më herët nuk kanë munguar denoncimet mbi këtë problematik, e cila deri tani nuk është marrë në konsiderat nga institucionet.